Atë përshëndetje përsëri, në fakt ka përfunduar protesta e radhës e opozitës përpara Bashkisë së Tiranës. Është e disata protest, kjo e 12-a protest që zhvillohet përpara institucionit bashkisë me kërkesën e vetme dorëheqjen e kryetarit Bashkisë së Tiranës. Ka pasur tensione mjaft mëdha ditën e sotme, duke qenë se i kam ndjekur thuajse gjitha protestat, mund të them që mund të ketë qenë një nga protestat me tensionet më të mëdha, duke qenë se që prej fillimit protestuesit kanë hedhur molotov në drejtim të Bashkisë së Tiranës, i kanë vënë zjarrin gomave, të cilat zjarri është ende i ndezur. Në fakt është edhe zonja Maltezi, e cila ka qenë e pranishme në këtë protestë dhe e cila po largohet, gjithashtu e shoqëruar nga mbështetës të tjerë, ndërkohë që ndërhyn edhe policia për të fikur zjarrin, i cili kishte qëndruar dhe u mbrojt edhe nga protestuesit, edhe pas tentativave të vazhdueshme të policisë së shtetit për të fikur zjarrin. Në fakt ka pasur tentativa të vazhdueshme të punojësve të policisë, madje kanë qenë në mbështetje edhe zjarrfiksit për të fikur zjarrin, por që protestuesit dhe në pamjet që ne kemi transmetuar dhe dhënë drejt për drejt në News 24, kemi parë që ata i kanë dalë përpara ujit që hidhej në drejtim të gomave që ishin në flag për të penguar punojësit e policisë. Në fakt, këtu është përqendruar edhe themi një nga përplasjet mes punojësve të policisë dhe protestuesve, ndërkohë që nga ana tjetër pati deputet të cilët të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, Bledion Albati, apo edhe figura të tjera të rëndësishme të Partisë Demokratike si Klevis Balliu, të cilët patë një përplasje verbale me drejtorin e policisë Tiranës Tonin Vocaj për arsyen sepse hidhej spraj lojtësjellës ndaj deputetëve dhe protestuesve të tjerë të opozitës. Po, osmanë shojmë që efektivet e policisë po largohen, sa kaq me sa duket po shkojë drejt fundit të kësaj proteste, sikur se pamë edhe largimin e zonjës Maltezi, zonjës Vokshi, po për të vjuar, po të lutem. Po, protesta për ditën e sotme mund quhet e mbyllur, është lajmëruar protesta e ardhshme të premten e javës tjetër në orën 11 me largimin e protestuesve, e figurave kryesore të Partisë Demokratike, edhe punojësit e policisë, të cilët ishin me numra të shumë ditën e sotme në këtë protestë, pra janë larguar, po largohen edhe punojësit e policisë së shtetit, ndërkohë që këtu kanë mbetur zjarrfiksit, të cilët po bëjnë fikjen totale të zjarrit pra që ishte ndezur nga protestuesit, sikundër tashmë këtu pritet që të vinë edhe ekspertët e kriminalistikës, të cilët do të bëjnë edhe këshyrjen e ngjarjes dhe mbledhjen e provave, pra siç ndodh zakonisht për t'i referuar më pas në policinë e Tiranës, duke qenë se ditën e sotme ka pasur disa persona të cilët kanë qenë me fytyrë pra të paidentifikuar, pasi kishte vendosur në kokë në fytyrë kapuça për të mos u identifikuar dhe kanë qenë këta persona që i kanë vënë zjarrin gomave, sikundër nga ana tjetër kanë hedhur molotovët apo edhe fishek zjarrët. Të paktën kjo sa i takon protestës së mbajtur ditën e sotme, Belin Këlliçi pati një fjalë përpara protestuesve të cilët ne e ndoqëm, ku deklaroi se Erjon Veliaj duhet jap dorëheqjen dhe të paraqitet përpara drejtësisë, dhe atëherë do të jetë edhe fundi i protestave të opozitës përpara Bashkisë së Tiranës, pasi zoti Këlliçi deklaron se Erjon Veliaj tashmë ka prova të qarta, duke ju referuar çështjes e inceneratorëve apo edhe çështjes së dosjes 5D që të përballet me drejtësinë dhe të jap llogari për situatën dhe çështjet për cilat ai akuzohet. Çfarë po ndodh tani? Shohim që ka një orientim të efektive të policisë, çfarë po ju thonë protestuesve apo personave që mbeten ende aty përpara bashkisë? Atëre, duke qenë se këtu ka edhe qytetarë të shumë që janë duke kaluar, punojësit e policisë janë duke vendosur edhe kordonin, themi, pra i cili, pra e thamë dhe pak më herët, cilësohet një vend ngjarje kjo çfarë ka ndodhur përpara bashkisë për autoritetet e policisë së shtetit. Për këtë arsye, punojësit e policisë janë vendosur nga eprorët e tyre për të vendosur, themi, një kordon deri në vendosjen e shiritit për të lajmëruar që është një zonë që nuk duhet të kalosh, dhe më pas, duke qenë se ka dhe njerëz që kalojnë për të mos prishur, të paktën kjo është logjika edhe provat, janë vendosur edhe punojësit e policisë të cilët ndodhen pas shpinës time. Faleminderit shumë Osman për gjitha informacionet që përcolle në këtë protestë të 12 përpara Bashkisë Tiranës. Faleminderit juve. Ishte Osman Stafat, ndërruar shikues.